që këtë brohoritje t'ju atëshojmë gjithë djemve dhe vajzave të LRI-së, që historikisht mësojemi që në kampet e juaja t'jales, për dhe në aktivitete në mbushën sytë me lotë, po videoja që sa po pam tani, me të ndrejtën, është shumë emocionuese, na mungojnë Klevisi, na mungon Sidjola, na mungon Klea, na mungon Mario, na mungon Kristi, na mungon Kevin, na mungon Nerdi shumë, na mungojnë të gjithë djemë dhe vajzat që janë me qindra djemë dhe vajzat LRI-së, të cilët sot nuk janë në Shqipëri, jo për shkak të dëshirës tyre, po për shkak të situatës, për shkak të saj gjendje të tmerrshme ekonomike dhe politike që ne kemi, por vetëm në përmjet kësaj videoje ne kujtohemi dhe e shikojmë se çfarë ndodhë. Sepse po bëhet normale, po bëhet po thuaj se si një diçka e përdiqme, që çdo ditë në celularët tonë, vinë mesazhe, po iki, dua të të takoj dhe të të them lam të mirë. Në fakt të thuash vendit tënd lam të mirë është një gjë shumë e rëndë, dhe për këtë është një nga arsyet që më shumë se kur ju që jeni sot këtu, por dhe ne bashkë me ju, të fillojmë atë iniciativë dhe atë lëvizje rinore, politike dhe shoqërore për të ndaluar shpopullimin e tmerrshëm që po i ndodh Shqipërisë. Për të ndaluar këtë rrjedhje të rinjve dhe të rejave tan, të cilët po largohen. Është gjë e mirë kur ata i shikon në çdo cep të botës, sepse janë vlera, janë të rinjtë dhe të reja të cilët kanë vlera, të cilët janë njerëz me një edukat dhe me një arsimim të jashtëzakonshëm, por janë vlera të cilat po i humbasim ne si shoqëri, sigurisht dhe ne si parti. Prandaj dhe misioni ynë si Lëvizje Socialiste për Integrim është shumë i thjesht dhe shumë i drejt për drejt. Të luftojmë fort për të ndryshuar këtë realitet, të bëhemi gati për të ndryshuar këtë realitet, i cili është bërë i zymt, i errët, për të ardhmen e trinjve shqiptarë. Detyra jonë, dhe jo vetëm e jona, por e të gjithve shokve dhe shoqeve tona, e të gjithë familjarve tanë, për të mos ndaluar, po për të trokitur në çdo derë, për të bindur që këtë zymësi, këtë errësirë që ka pllakosur Shqipëria, ta largojmë një herë për gjithmonë dhe të kthejmë dritën e diturisë, të kthejmë dritën e dashurisë dhe të kthejmë dritën e atë dashurisë për të cilët Shqipëria ka nevojë më shumë se kur sot. Ju kaluat 5 ditë në këtë kamp, kaluat 5 ditë të cilat kanë qenë me lojrat e politike, kanë qenë me aktivitete, me lojrat të ndryshme në këto ditë të nxehta të gushtit, por nga ana tjetër, të gjithë dhe ju keni krijuar shoqëri, lidhje, afrimitete me njëri tjetrin, që për hir të vërtetës janë shumë të bukura. Janë shumë të bukura, por janë dhe shumë të rëndësishme për të mbajtur këto lidhje. Sepse deri vitin tjetër, kur të vinë të rinjtë e tjerë, nëse ju nuk do të takojeni, nëse ju nuk do të organizojeni, nëse ju nuk do të mbani frymën e këtij kampi të jashtëzakonshëm, atëherë mundi dhe puna e të gjithë grupit organizator këtu ka vajtur kot. Prandaj mos ndaloni duke filluar nga nesër kur shkoni në qytetet tuaja dhe në familjet tuaja. Jo vetëm për të shpërndar fotot e bukura që keni bërë me njëri tjetrin, po për të shpërndar eksperiencën, për të falë dashuritë tek njerëzit, për të falur më shumë guxim dhe kurajo tek njerëzit, sepse njerëzit sot kanë nevojë për kurajo. Njerëzit sot kanë nevojë për besim. Njerëzit sot kanë nevojë për forcë. Dhe më shumë se ju, unë jam nën vetë, e gjej guximin, kurajon, forcën, tek sytë e fëmijëve të mi. Dhe prindrit tuaj e shikojnë kurajon, forcën, guximin, vendosmërinë tek sytë tuaj. Prandaj jepeni këtë, jepeni me bujari, mos u frenoni për ta falur këtë guxim dhe këtë kurajo, sepse vetëm dëshira e familjes, e prindërve, e mësuesve tuaj, e njerëzve që ju duan më shumë, do të jenë ata që do të jenë gatshëm të sakrifikojnë çdo gjë
për të ardhmen tuaj. Sepse, sot më shumë se kur, e ardhmja e rinis shqiptare, e ardhmja e studentve shqiptare, e ardhmja e gjimnazistëve shqiptare, e ardhmja e fëmijëve në kopshtet dhe çerdhet tona, është më e pasigurt se asnjëherë tjetër. Prandaj kjo pasiguri duhet luftuar, duhet shkatruar dhe duhet kthyer besa, duhet kthyer besimi, duhet kthyer shpresa, duhet kthyer forca dhe kurajo për ta ndryshuar këtë realitet të hidhur që ka sot Shqipëria.